gosto de banana Judy, gosto de banana Judy, gosto de banana Judy, gosto. Scobbinson. E o granota de vinho, queres? Vinho que é de posto, tá? Ah, é posto, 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 posto. Posto, posto. Aí, pô, tem calça de chão, nada, burro. Ei, Streaky Larry, Nimi Edition, é pass the fast, nossa, faz a tentativa. Oh, Streaky Larry, vamos ver, jogo, bro. Jogo, bro, vamos ver, jogo. Vitória, bro, tu, bro. Ndryshe, Albo, Albo, Streaky Larry, është bën live stream Albo Gaming, Facebook. Faleminderit, vllaçko. Ej, ka në media. Inshallah s'ma super boom me ato. Lëm orë për me ka, bro. Unë s'kam marrë më ashtu këtu, bro. Do të më bëre startun, e pres shpejt. Një pistolet, një pistolet. Gjeta një 6 majta kapësh. Jo, mos harrë vetë një se s'kam altis ka bësha Allahin. Qëta është gjeta një shotgun? Kuelum. Që të kom nuk? E mija shka, bro. Dhe që të një kam. Një e kef shkajt, shtash? A ka me me fluma? Një me ura. Ka ngallu rrugën do, e? Po, po, do i kja ne i rrugën, bro. Edhe dhe i ti të prit ka. Enemies ahead. O, di, hila, hila, hila. Që, që, që? Irda, bro. Nja kom bra që tu. Ta lukë të dhe shtu. Ma, skeq. Që ku ashtë? Enemies ahead. E kom ka piku. Ashtë i bombe, Armani, deno. Largë, mërë. Ashtë që? Ta kosh, bro. Mra pak soj. Mra pak. Edhe njërë. Aje, se ki vra bro që ato a? Kujdes këtu, ja, kujdes këtu. Po bro e kom nuk, a thasht e kom nuk, vlaçko, që aty ku ke ti e kom nuk. O, dena bre. Bro, ma ti u do, kështë ki vra, se se merë dhe kila. Kuj bava ka të kila, që e kërë që e ti e pak më të. Për mas me kërë, me motor. Të tja? Po, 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 po. Po është anë alta, ku shkun? Qe? Shpak? Të shpia të në shku, apo jë në alë në fush? Kësë ka posë ka me shku e në roti. Uuu, që vërdi... U belujt meq se kë gurpeti. Oh, da trav da i krej. Nane te marrë që dy. Te me i fiti. Le marrë mani, me se prek shto. Oke, dhe shtë dhe pluba ti marrë. Qërë? Aje, pje. Prit, prit. Shkojmë ka pëqinki që nejtë, ka shkolla. Oke, pëqinki, pëqinki. Ka gjogje bulli. Qa tu? Ves për syrë ti. Seda, njetë qinë starë, zla që shumë falem dhe që. Seda, falem dhe dhe. Do t'jo dhe për qëtë gjithëve. Uo, fjotëra, fjotëra, ljubi.
Kush pana gjuti, kush pana gjuti, kush pana gjuti, kush. Ska benzin. Me altia. Çeçe. Çunalt, çunalt. Lat. Ha, çe të vira. Shka diko shonën e djath, jo që të tonë. Ha, dhe e tol. Pëjshë, pëjshë. Jo, granatat vin keq. Vin keq po është, ha. Që ku kolle tjerë? Ka gjyët granat. A ty bëj coverën e juve? Nisë në i tonë për i herë në altë. Hate, push. Kërra be pëtë me mytë djeshtë, ja, e, mërë pëtë. Uo, shqip besniku që ka bo, ku që zi e ka tranu, krejt. O, besnik, djolli, për ku je mërë djolli. Që e hu, krejt, o maj qartë i di ma hala. Hajde mërë skop të jetë të lëmë. Morë, bro. Thank you very much, my friend. Përgatitim nëse mos tuni ja unoda e keqe së unoda. Mas murit ju qaj, direkt. Nalëmir si. Jo, nalëmir, për mas murit bro, ta jo si kullim. Që? Ku? Baturri. Pare, drejt, o vlad, drejt. Ku bro, ku? Qe bro, se me kapi pëm e kapi. Drejt, thash o vlad, shku drejt. Efti, këtanin. Na ta shpijat për shkujmë përsh. Pa dhe, pa një ti dhe ti marrë edhe ato. Diego Besniku me kushe zi o vla. Ku jenë marrën e mija? O, Besniku. Kushe zi. Kushe zi, edhe ka me konë. Kaj pra. O, zote, ku jenë e mija? Me këtë ndjëgjoj se të porë, se di vëlla. O, Besnik, palim drejt shumë vlashko për 600 starë, sa zote të shtonë vëlla. Po, që shë të kishaj pash? Nalt. O, Besnik, e shumë. Kryë këm kap. Që do në kryë këm kap. Enemies ahead. Kujdes, lum. E këm kap. E shumë këm kap. Enemies ahead. Bueno, ok, që të venë. Watch out! Dhe një ratë e zërë të rrë. Do në tropoja o bosë të vërtet, farën dirit, vlashko, shumë falim dirit. Mirë se e rrë, vlashko, falim dirit shumë. Që? Uuu, noka! I, pështova. Pështova. Ku sa të lathën që ata ajej? Si, vota. Po e shofën dhe që halua të prit janë? Në kom nuk. Finishe! Nesë në të jemi të shku të kishë, okej?
Ah, fal mardene, fal. O, sa i lath. O, sa i flisht. O, shumë i lath, bro, kom kape, nuk u nisi veç. Qfar kam pejra, o, laj, ma. A i pak t'i kalze që është nalë të burë. Nesë më së vëtë që mund me posë kampiraj. Që të të une, ra! O, zëtë që ta kam një mu e lukë. E di bro, falem të e shumë, të dua. Ku, shok që i kom prit për i bo me au. E kom rrët për shtrepë të bërë. Halal të bërë zoti. Hajde të edhe këtë tjetë të shikam jetë. Nalë të kanë luftu. Pa, siper. Të nuk zush në të gjuset, falim lejt në raj, respekt. Nuk së është për spamet. Qërë be tjerë, qërë be tjerë, qërë be tjerë. Qërë be farfotit shkret, këm gjithi shkretit, qërë be. Ka be lesh, Allah i le, fat muti. A ma më fush, bërë ma një lash, këtë ti që ka. Pa qa dita që ka që atje dalë të bru, qka dita o bru, qka dita që ka këtë djohë të bru. Parane burë, tu e gjuhën e njo që këtë majtë të... Të dërën që e këtë majtë njo, nuk e djekni nuk. Idioti, veç finish, hajde, go to lobby, idiot. Hajde, bëse e të shot, o, përshëndetje, Visnik, Vlaçko, përshëndetje, mirë se erë dhe bro.